un sot personalisht si kam, kam si një ndjenjë duale, sepse në çfarë aspekti? Sa kam një lloj ngazëllimi të natyrshëm si besimtar për një objekt kulti të ri islam në qendër të Tiranës, që do të ashtoj atë variacionin e ritualit të besimit të faljes, nesër besojnë në xhuma do të jem atje. Nga ana tjetër kam keqardhje që nuk u realizua dot ajo xhami për cilën un, duke pasur edhe për kryetar jurie, ish kryebashkiakun e Tiranës, sot kryeministër Edi Rama, kemi përzgjedhur tjetër model. Tjetër variant. Ka qenë tjetër model që është përzgjedhur. Tjetër variant. Nëse kjo është xhamia më e madhe e Ballkanit, siç i jepet ky atribut. Atribut, po. Ajo do të ishte në mos xhamia më e bukur në Europë, do ishte xhamia më interesante dhe më spektakolare e Europës. Në fakt e përmendi se këtu doa të ndalem për ta rikujtuar për ata që nuk e kapën. Pati një moment që kryeministri Edi Rama me presidentin i tha, ti vre dakord që xhamin do ta zgjedhësh, pamjen e jashtme do ta zgjedhësh ti. Dhe mbetet një pyetje të madhe që ndoshta mund t'i bëhet dhe kjo pyetje kryeministrit, sepse të paskalon lirin Erdogan që ti të zgjedhësh modelin për cilin ti s'ke qenë dakord, as unë nuk jam dakord. Okay. Pra nuk je dakord për këtë. I kemi konsumuar me Ramën. Na bëni edhe një panoramë të xhamis nëse ka një pamje nga lart regjia. Po. Dhe Rama pas ka vendosur mos i kthehet atij modeli. Le të diskutojmë modelin Osman. Këtë modelin që është aktualisht. Po, kështu ju referua, arkitektura osmane që dominon në Ballkan, kështu tha presidenti Erdogan. Kjo lloj arkitekture është e kufizuar në kohë dhe në hapësirë dhe sot nuk ka kontekst. Është jashtë kontekstit. Nuk i qëndron kosta. Nuk i ka. Nëse do kishte, unë do kisha kuriozitet të dija, kush është arkitekti? Dhe të më rëfente mu të gjithë dhe të më mbronte këtë loj arkitekture sot, në këtë teren urban, në këtë kontekst ku është Shqipëria. Me që jemi të arkitekti, si pas disa hulumtimeve, mund të ma konfirmoni, sepse ju jeni më të brëndshëm, por si pas hulumtimeve që është pasqyruar dhe në media shqiptare, është Hasa Arkitekter, pra studio arkitekturës nga Muhammed Hilmi Senal. Nëse e i referohem ashtu siç duhet. Pakti që ka një njëri, por ne nuk e kemi parë, nuk e kemi dëgjuar, nuk e dim dhe është sot këtu në këtë ceremoni. Nëse është në ceremoni, këtë nuk di, pastaj të ta them, por kemi bërë një hulumtim tjetër, do a shfaqim pas pak. Shikoni se çfarë paradoksi ka ndodhur. Sot Erdogan inauguron një xhami e cila nuk e ka në filles fare Erdoganin. Jo këtë model. Po? Nuk e ka iniciativën për një xhami të madhe në Tiranë, nuk është Erdogan, por është vetë Rama. Pra, ka qenë kryeministri Rama që në atë kohë kryetar bashkie që kërkoi. Miku im Sinani Drizi e tha dhe në televizion që kjo xhami dedikohet Ramës. Sa është e vërtetë kjo? Po. Kjo ka ndodhur faktikisht në një rrethan të jetës private të që unë nuk mund ta them, të jetës private të Ramës kur është marrë ky vendim. Është marrë në vitin 2010, 2011, në 2011 është shpallur kjo gjë, në 2010 ku është vendosur në një rreth ngushtë për të bërë, për të vizuar një xhami e re në Tiranë mbas vitesh për folje, për folje, për folje, pse shtyhet, kush e pengon e tjerë e tjerë, që nga vitin 1993, kujtojmë, kur është vënë gurtë mili i parë dhe është anulluar. Disa zëra... Në të njëjtin vend? Në të njëjtin vend ku është Namazjaja. Çka ka që Namazjaja? Namazjaja është vendi dedikuar për dy bajramet. Vend, hapësirë falje, vetëm për dy bajramet. Kaq vlen Namazjaja. Dhe tani, me sa unë kujtoj, në atë zonë ka qenë një park. Ka qenë një park, ka qenë një monument i trashëgimisë fetare, një plakat, këtu është Namazjaja. Namazja. Thuhet që ka qenë ndjeri Pjetër Arbnori që e ka, si më thënë, e ka kundështuar një variant të një xhamie afër parlamentit. Pa ndonjë dashkeqje, po thjesht kështu ka qenë ajo kohë. Akoma Islami nuk ishte i familiarizuar si sot. Ishin, ai ishte i harruar në një mënyrë si kushta. Ishin në tjera rrethana. Dhe mbas një ftohtësie që ka pasur KMSH-ja ndaj propozimit dhe një të dërguarit të Ramës në KMSH, musliman, bashkëpunëtor i afërt i tij, për ta jetësuar këtë xhami. Dhe mbasi KMSH-ja nuk i është përgjigjur, pra, atëherë është marrë vendimi për një konkurs ndërkombëtar të 100 studioveve më të mira të botës, i cili u realizua në dy faza. Në tre faza më saktë. Dhe fituese doli studio Big Daneze, e cila do ta ndërtonte këtë xhami te ish Disco Club Albania, ku Komuniteti Musliman Shqiptar posedon
7500 metra tok. Ku është pak a shumë si zonë, nëse mund ta brapa 15 kaçi, brapa 15 kaçi. E qartë, e qartë. Gropa e din se di, po, në atë zonë pra ka qenë planifikuar plani i parë. Nga partia në pushtet në 2011, pak para zgjedhjeve lokale. Okay. Kjo lexohet politikisht si një trofe po që po e merr Rama. Dhe menjëherë sapo Basha vjen në bashki anullon dy projekte kryesore. Qendrën e Tiranës, sheshin Skënderbej, dhe anullon xhamin e studios Big Danis. E anullon me njerë. Dhe vjen ky produkt i ri që ne kemi Berisha sot. Dhe e merr këtë trofe me njerë duke organizuar një ceremoni të një xhamie të re, Kena Mazjaja, dhe fotografuar dhe dal me të ndjerin Selim Muça. Këtu fillon pastaj. Dhe në këtë moment... Pra ti thua që ka dhe një kontekst politik. Po, dhe jo në vetëm këtë një... moment, në këtë dy vjetësh, deri sa Rama vjen në pushtet në 2013, aty bëhet projekti xhamis me zonë rezidenciale, kullash objekte të ndryshme para zonës rezidenciale që vjen Rama e anullon këtë projekt dhe bën deklaratën e famshme, ishte xhami me kulla, ishte kulla me xhami, do të bëhet ashtu.